Franca thotë se është dakord që vendet e Ballkanit Perëndimor të bëhen anëtare të Bashkimit Evropian, por nëpërmjet një procesi më gradual. Një dokument në formën e një propozimi jo zyrtar i paraqitur prej saj vë kushte të rrepta në aspektin e sundimit të ligjit, si dhe të integrimit ekonomik dhe shoqëror. Dokumenti propozon edhe një kthim prapa për vendet që nuk zbatojnë rregullat e reja. Ne pyetëm me Skype ekspertin Andy Hoxhaj në Universitetin Warwick të Britanisë. A do ta vononte procesin ky propozim nëse bëhet realitet? Kjo është pyetja dhe kjo do ngelet për të parë në janar, po ka shumë mundësi që kjo mundet ta shtyjë më tej integrimin, edhe mundet edhe që të kapen teknika dhe sfida burokratike dhe ndofta edhe mund të mos ketë fare antarësim në qoftë disa nga këto etapa. Mm-hmm. Edhe deri diku kjo është edhe kritika më e madhe që është bërë Francës nga kjo propozim, sepse mund ta shtyjnë me teknika burokratike. Gledis Gjipali, eksperti çështjeve evropiane në Tiranë, beson gjithashtu se nëse propozimet e reja vijnë në jetë, procesi në tërësi do të ngatalsohet. Besoj se mund të avanojmë procesin përveç shkakun e thjeshtë që dhe vetë Bashkimi Evropian, Komisioni Evropian do duhet që ti adaptohen në rastet gjithsesi do të pranohen këto rregulla, ti adaptohen një metodologjie të re, një procedurë të re të zgjerimit, e cila mund themi që këto 20 vjet është rafinuar gjithnjë më shumë dhe vetë Bashkimi Evropian ka mësuar nga zgjerimet e mëparshme. Vendet aspirante për në Bashkimin Evropian do të duhet të përgatiten për një rrugë më të vështirë të antarësimit, sidomos për shkak se tek votuesit francez dhe në vendet të tjera mungon oreksi për zgjerimin e BE-s. Por, thot Dr. Hoxhaj, rruga e re mund të sjellë edhe të mira Shqipërisë, Maqedonisë dhe vendeve të tjera aspirante. Padyshim që nuk ka një dëshirë për zgjerim të Bashkimit Evropian, edhe kjo e bën deri diku më të vështirë për vendet e Ballkanit, por në qoftë se neve integrohemi në disa nga këto programet, siç është tregu i përbashkët, mendoj se edhe pastaj mund të ketë edhe një rritje të besueshmërisë se këto vendet e Bashkimit të Ballkanit mund të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian të ardhmen. Fjala është për propozimin e përfshirë në dokument që procesi i ri të përfshijë stimuj ekonomik për aspirantët. Franca dëshironë që Komisioni Evropian të shqyrtoj det e reja dheri në janar 2020, por disa analistë thonë se ky është një afat që vështirë se mund të realizohet. Gjithsesi, kjo lëvizje e re e Francës të paktën nuk e ndalë procesin pa funcisht. Paktën heqin nga frikrat e mdhaja që do të kishim një blokim apo një anullim, mund themi, të gjithë procesit zgjerimit, e ky është elementi par pozitiv që vlen për të vlerësuar. Nuk ka dyshim se kundërshtimi i presidentit Emmanuel Macron për të hapur bisedimet e pranimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë lidhet shumë me politikat e brendshme dhe me synimin për të kënaqur forcat politike që janë kundër imigracionit. Por nuk mund të mohohet se këto dy vende dhe të tjera në rajon përballen me një korrupsion galopant që ka dëmtuar thellë procesin zgjedhor, si dhe pavarësinë gjyqësorit dhe të medias. Për Zërin e Amerikës, Ilir Ekonomi, Washington.